Bravo. Sonte në nënë do flasim për filmin Martesa. Në prag të premierës në Kosovë, Blerta Zeqiri, Adriana Matoshi dhe Gent Saliu do të rrëfejnë për përvojë në këtë film. Zakonisht i qasemi punës që ashtu edhe pres prej krejt me dhonë maksimumit. Poshtë muzikant, poshtë i ngjajshëm si tip, si temperament. Është një trekanësh dashurie, po se cilë është viktim. Në ndishtë një sonte me fillim nga ora 21:40, nën Malaudin Hamitin.